Qyteti i Vlorës, edhe pse një ndër më të mëdhenjt në territorin shqiptar, vuan mungesën e infrastrukturës dhe për më tepër edhe sinjalistikën rrugore, kryesisht semaforët. Ndodhemi në rrugën Tasim Jonuzi në qytetin e Vlorës në zonën e quajtur Gjyshi i Vjetër. Pas meje mund të shikoni një nga katër semaforët e fundit të mbetur në qytet. Këta semafor të vendosur që prej vitit 94 nuk kanë qenë kurrë funksional dhe vazhdojnë ende të jenë të tillë. Mungesa e tyre ka sjellë si pasoj rritjen e aksidenteve rrugore, një pjesë e tyre me pasoja në njerëz. Qytetarët që ecin çdo ditë në rrugët e qytetit ngren shqetësimin për mos respektimin e rregullave dhe mungesën e sinjalistikës. Të sigurt 100% ne nuk ndihemi, sepse është shumë e ngushtë. Dhe në një segment që është dy kalimshe, s'mund të ketë një funksion të lirshëm për një emergjencë. Duhet të matesh mirë që të kalosh të ato vijat e bardha. Sinjalistika e Vlorës në këto momente, duke parë që dhe qyteti po vete drejt zhvillimi turistik, e kërkon në mënyrë imediative që të vendosen semaforët. Policia rrugore në shifrat e siguruara nga Euronews Albania thekson se gjatë 3 viteve të fundit, në Vlorë janë regjistruar 195 aksidente, por akset më problematike janë në rrethinat e qytetit, si aksi rrugor Kotë Kuq dhe Panaja Levan. Por aksidentet nuk janë të pakta as brenda qytetit. Një administrator autoshkolle tregon shkaqet e aksidenteve duke theksuar se prej 27 vitesh në Vlorë nuk ekzistojnë semaforët. Siguria rrugore nuk është në nivelin që kërkohet. Dhe është, çfarë them unë, një skandal që në një qytet bregdetar si Vlora, ku bumi i turistëve nuk mbaron, të mos kesh semafor prej 27 vjetësh. Shkaqet kryesore të aksidenteve lidhen me disa faktorë. Kryesore është shpejtësia e lartë, parakalimet e gabuara dhe pozicionimet e gabuara në karrexhat. E kontaktuar nga Euronews Albania, Bashkia e Vlorës theksoi se ka nisur puna për të sjellë një plan orientimi dhe lëvizshmërie ndryshe brenda në qytet, me qëllim lehtësimin e qarkullimit të automjeteve dhe këmbësorëve.